Sot kemi me zbut lëkurën edhe kemi me bo prej qësoj në qëta. Mirë se vini videon e re, qëtë Skin Smoothening kena me bo në Photoshop. Versioni i Photoshopit nuk është që ka lidhje se më nëshme bo nga për krejt versionet. Që kjo përdoret për me bo pak lëkurën ma të but, na për foto, për shkak se ka njerë më nuk më duk shumë e egrë edhe neve na pëlqen me zbut pak, me bo pak ma këndshme për sy. Kjo sidomos përdoret e femnat, te me shkujt nuk kisha thonë qash me përdor, rrallë në herë, unë e për veti fotot mija nuk e përdori kur. Mu i me hek në herë naj akne ose naj puqër naj sen që më ka dole rasisht, amo që me thonë me zbut lëkurën, nuk e zbuti. Do me thonë ma shumë hin na për beauty retouch që i bjen për femna. Esenca e kësaj është që me bo pak zbutit lëkurës, amo mos me tepru shumë që me u bo ftyra si plastik. Se të na shqiptarët kur të thush dikujna po duk është si kukull, është e mirë, amo në këtë rast si kukull nuk ban më duk, se i bjen që je shumë plastik. Edhe dhe me thonë du të mi mbrojt senet bazike të lëkurës, sidomos poret. Qysh për i bjen mi mbrojt, i bjen që me u pa gjithë qysh. Nëse ti ke tepru me Skin Smooth, atëherë poret nuk janë të po, edhe ke bo krejt blurë, dhe me thonë tani del shumë plastik. Ka shumë mënyra për me bo Skin Smooth. Ka lejlej mënyre, Photoshopi është i pa fund. Amo që kjo është mënyra që unë e përdori që të 2-3 vjetë e fundit, edhe deri tash më ka funksionu. Ekspert nuk jam veç qato që e di, pjo kalzoj. Këtë që ka ju vyjt është me post një foto, edhe unë e ku marrë qëta në Google, edhe kjo zoja po gjetë është të martu ose u të feju, nuk pe di tash me këtë lulishte në krye që ka pos plan. Që ka bojna maspori e duplifikojna foton, që dhe më thonë e klikojna CTRL-I, edhe duplifikohet. Tani klikojmë CTRL-I që i bjen invert. Ose më nëshme shku të image, adjustments, edhe me bo invert. Po ma letë është veç CTRL-I, edhe bohet invert. Tani shkoni këtu poshtë, ku e kini normal, e bëni vivid light. Edhe dhe më thonë që të kryet puna, që kjo është fotoja finale, shpesej që ka pëlqyt, nëse ka po vaj, gore pak. E di që do këtë katastrof, po tash kena me vazhdu prap. Masit e keni bo vivid light, shkoni te filter, edhe në fond që to other, edhe shkoni te high pass. Numrin që unë e përdori për momentin, po më pëlqen ku është 11. Po nuk do me thonë që në këtë rastot ka më konë 11. Që për shemëll kur ishte pru kur janë isë të u bo qështu me të kuqe anash, në rastet mija e kum vrejt që nuk më ka funksionu dhe fotoja nuk më ka dal mirë. Do me thonë, do një me bo që ta blur, deri sa nuk e sheni që të senet e kuqe. E këqyrën 15, ka halo senet kuqe, të huna edhe të boost, kështu që shkojmë 12, ka halo, do me thonë që të 10 që 11 që po është mirë. Nuk ka lidhje për 1-2, nuk është që të qëmpej shumë, që ta tani e bojmë OK. Tash e kem edhe një hap, shkojmë të filter prap, edhe shkojmë tash të blur, edhe e zgjidhëm Gaussian blur ose Gaussian blur, i ka 2 mënyra kjo që thuhet. Edhe qëto tash kena me po se sa pore dojna me lon ftyrë. Nëse dojna me qitë shumë blur që zban, me te pru, e ullum këta shumë, edhe për shembull mujna me bo qështo. Amo qështo neve nuk po na pëlqen, që qështo onash muni me po sakt se sa blur kini qitë në ftyrë. Qështo është e te prume, po ma mirë pesho këto 9 majtë. Do me thonë ti mënoju me i qitë ka pak porët, edhe tash shkojmë të ngrej radiusin në ndjadh, edhe e këqyrëm se sa po na del. Që për momentin prej 3 deri te 5 që po më do këtë mirë. Tash varet se sa më pëlqen mua. Edhe në këtë rast mu më kish pëlqy dikon 3.5. Po shijem pak porët, edhe masane opacity nuk e lëna bash 100%, e lëna një farmose, edhe na del super. Okej, tash e klikojmë OK. Po tash për shembull neve po na i qet komplet këta edhe na për flok, edhe na për sy, na për buzë, ku na nuk dojna në qatë pjesë, dojna veç të pjesë të lëkurës. E për më smeqit komplet e këto, na që ka bojna, e mojna aletën trust edhe e bojmë add layer mask qëto. Që do me thonë, njëherë hekmi komplet efektin, edhe masane e morëm brushën, qëto 9 majt e keni brushën. Unë për momentin e kam soft round, edhe hardness e kam 0%, edhe flow qëto është 100%. Edhe qëto 9 majt poshtë e keni të bardhën maspori tani të zezën. Kur të keni qështo, i bjen që sërë që të bojna tani me brush për mi, ka me qit efektin. Nëse e kthejna këta me X, po e kondërta, atëherë e fshina efektin që aty ku e kena qitë. Do me thonë, ju du një melon të bardhën porën, tani të zezën. Edhe brushën më kone selektume. Pjo kalzoj bashkë qështu se, onë në fillim kërja këm pas nis, ka njerë e kisha për shembull nashta brushën hiç selektume, edhe thesha pse s'po mban. Do me thonë brushën e bardhën të zezën, edhe këtu me pas selektume poshtë moskën. Edhe krejt që ka na duhet tash është me qitë blurën ose me bo smoothin që aty ku po dojna na. Që për shembull, që të pari, për mi faqe, shkojmë qështo.
Te boost, te syt, që të nërfuni hunve, nuk duhet me I qitë, se këto janë për më ukon ma kontrast dhe ma sharp, ma pastër të më ukon. Qashtu edhe vetlat, tani për shembull me klopat mdoja, mund është me zvëglu, me bo nër vetla këto, blur, qështu. Tani rrit prap pak, edhe shkon për mi qështu. E man space-in të rost, edhe mund është me livrit tani foton, edhe me aletën me mouse, e ban zoom edhe largën, që dhe më thonë dojna me bo zoom qëto, me po sa ma mirë, edhe shkon qështu të I qitë ka pak. Besoj që është të vrejtë si qka jam të bo, për nëse nuk e vrejni për momentin, e shani në fund kur të bojna on-off. Ta shtu për shembull për mi ka pak, amo boost ju mi prejk. Qështu. Edhe po besoj që krejtë syrin e kena bo smooth, nëse doni me ditë se ku shka kena bo, që mos ka ku ju kalëzën shka kena prejk, po mujna me nol, edhe me lëshu, edhe e vrejna tash që kem bo dishka. Edhe tash për shembull prej largut është pak si shumë, e bo me smooth, po krejt në fund mund është me bo opacity, mja ull pak, do më thonë se ki pa qore me leo 100%, se kërku nuk shkruan që dush me bo vish 100% edhe pik. Po, une që e bajnë rastet mija, është mes 50 edhe 70. Po, vorët normal prej fotos se sa I kum qitë blur. Edhe tash këtë rast për shembull mujna me zvëglu, edhe me këqyrë se sa po na pëlqen, 65% po mdo këtë taman. E ka zbut pak, po edhe prap I kena mojt porët, onash, që është se një bazik që duhet me mojt. Kjo foto normal nuk është e përfundume qështu. Se ko nevoja halo për hapa ku duhet me bo dikon ma terë, dikon ma drit, me I bo me liquify, e sa në tjera po në sot veç pja kalzaj Skin Smoothening. Krejt që të hopa që I banëm, mujna me I bo me një action, që do me thonë mos me I bo na gjithë njëtin sen, se për shembull kimi editu 20-30 foto, edhe priton të njëtin sen tanë kohën, edhe I pështon vetit kohën normal. E qysh mujna me bo që ata që mëna I bo automatik Photoshopi, pe hekum qëta komplet njëherë, ta shpefshina, edhe qka bojmë, shkojmë të window edhe e lypëm actions. Qëto, kena me shku të qky plusi edhe me kriju një action 3, që të me thonë kena me rujt për Skin Smoothening, sëkur që e kam qëto të kriju me për ma herët. Ta shtim më nëshme shkru për shembull zbutja e lëkurës, shqep dhe me bo, edhe qëto onash më nëshme I lon një F key, që të me thonë veç e klikon për shembull F12 edhe kjeta kryen vetë. Hajde pelojna F12 edhe e bojna record. Okej, edhe tash e bojmë që të hopa që I kina bo ma herët. E duplifikojna, e bojna invert, vivid light, high pass. Te kjo më nëshme kriju 2-3 actions, do më thonë për një high pass tjetër, për shembull për një portret që shumë offer, për një foto që është ma largë, që thash ka ndryshime, më nëshme I bo 3-4 actions. Gaussian blur, okej, e heko moskën, me alëtë, shkojmë të brusha, e kem bardhëzi edhe e bojmë stop. Super, do më thonë krejt që ta e kena bo record edhe e kena registru si hapas hopi me bo Photoshopi vet, sajrë që na e klikojna F12. Tash mujna me këqyrë se qa kena bo, pefshina këta edhe pe logaritëm që unë e kom him Photoshop për herë të por edhe po du me e bo qata automatik. Te actions që ku e keni ku urujt të zbutja e lëkurës edhe t'i kalzën hopat se qa kena bo, qa kemi bo veç me kliku F12. Edhe u kriju. Do më thonë tash veç kemi shku në ftyrë edhe me bo Skin Smooth. Qika shlet më nëshmja bo vetit që mos më u përsërit njëtin sen të ankohen. Nëse do t'i kina mënyrë tjetër që e ban, shkryjnë komente pse jo edhe e këqyrim se so mënyra njeri mënut me bo një Skin Smooth. Nëse ka pëlqy që ke video, bane like videon, po nëse edhe të pëlqy shumë që të tutoriala, bane subscribe se kom e pos shumë që video interesante me Photoshop, Premiere edhe After Effects. Edhe na shihemi në video në ardhshme. Peace out.